vetë për atë çfarë kanë gjallë mjaft debate edhe tek le të them kundërshtarin në këtë rast i opozitës, siç është qeveria që e sulmon pothuajse për ditë. Si e gjykoni sjelljen e opozitës, e cila gjatë fushatës elektorale shpesh thyen rregullat anti-Covid? Një gabim i madh i opozitës sepse kërcënon shëndetin publik 54%. Të gjitha partitë thyen rregullat anti-Covid gjatë fushatës 29%. Opozita bën mirë që thyen rregullat kur është e nevojshme sepse të fitosh zgjedhjet është më e rëndësishme 14%, nuk përgjigjet 3%. Kjo është një nga temat që kanë gjallur mjaft debat, por kohët e fundit edhe eksponentë të rëndësishëm të opozitës kanë dalë hapur kundër shkeljes së rregullave duke pretenduar se liria është më e rëndësishme se sa le të themi pandemia, zoti, ose ruajtja ndaj pandemisë. Si do të gjykoni këtë rezultat? Shikoj, e gjithë kjo për të shkuar tek policitë e tjera, pastaj e gjitha kjo bazohet edhe sjellja e gabuar e opozitës, edhe vlerësimet e njerëzve të militantëve që thonë se më mirë të i shkeli shpesher rregullat e tjerë. E kemi dy probleme si shoqëri, si qytetari. Po. Kemi problemi në raportit me ligjin dhe raportin me jetën. Po. Përgjithsisht i çmojmë shumë pak që të dyja. Dhe në këtë fush ka hyrë opozita. Ka hyrë opozita dhe ka tani nuk e mban dot më veten. Ka hyrë duke shkelur ligjet dhe duke shkelur rregullat e koronavirusit. Dhe ka shkuar tek 54% që e konsiderojnë të padenjë si sjellje, çfarë ka ndodhur. Pse ka ndodhur me opozitën kështu? Për mua është një kërcënim i vërtet për jetën e njeriu dhe një kërcënim i vërtet për demokracinë. Sidomos të bëj një ndërhyrje, se ka një perceptim që pothuajse të gjitha partitë e mëdha i shkelin rregullat, por në një farë mënyrë të kamufluara jashtë kamerave. Po, padyshim që i shkelin. Se Partia Demokratike është partia që e bën në mënyrë të demonstrative këtë gjë. Këtë tem, se është Partia Demokratike që e bën në mënyrë demonstrative, të gjitha i shkelin rregullat padyshim, por i shkelin rregullat duke kërkuar pardon, duke, si më thënë, jo duke thënë që ne duhet të shkelim rregullat, ose si më thënë jo ballhapur. Po. Partia Demokratike është në pozitat e një e një ringjallje, si që mendon ajo, nga hiri. Do me thënë, ajo është shumë poshtë në vlerësim, është shumë poshtë në elektorat, është shumë poshtë në vlerësimin popullor. Vjen nga, ka një elektorat të tërë që për mua, e si që njo, është një elektorat të tërë që është i egrë, si me thënë, është imësuar në beteja me armë, me zjarë, me Kalashnikov, me Molotov, etj. Dhe këto, jo vërtet, dhe këto ndikojnë në sjellin e egrë, në sjellin antiligjore. Kjo është një bazë. E dyta janë, është vetë lideri i opozitës, i cili po kërkon të përdorë çdo mjet. Do me thënë, mendoni që sot ka ndodhur dhe një incident shumë i madh me transportin ajror, por këta përdorin çdo mjet. Do me thënë, vdekjen, koronavirusin, numrin e të vdekurve, makabritetin, që opozita në këtë rast, në të zgjedhje, kishte shansin që tishte ndihmëse e qytetarisë kundër koronavirusit, do kështë rrezikuar shumë t'i afrohej fitores ose edhe mund të arrinte të barazohej me majorancën. Pra me një sjellje ndryshe, po thonë. Me një sjellje tjetër. Lulli, unë besoj që parulla e fundit që është përhapur në perceptimin e përgjithshëm nga opinion bërësit e Partisë Demokratike, që janë Partisë Demokratike. Unë gjithmonë e kam ndarë Partinë Demokratike nga lideri i saj, se prandaj jemi në këtë gjendje, nuk i identifikoj dot. Po. Unë besoj që kapaciteti intelektual i militantëve të PD-s është shumë më i lartë se një lider që del me maskë në konferencë shtypi dhe del me turm në shesh. Se këto vetëm një njeri ja normal mund ta bëj. Është i themi gjërat siç janë dhe kjo parola fundit që na duhet një kryeminist normal, prapë nuk shkon se nuk është normal si njeri. Ndërkohë nga ana tjetër e propaganda që bën Partia Socialiste, kur bën takime me 30-40 veta në lokale për ditë çdo deputeti PS-s dhe pastaj akuzojnë Lulzim Bashën, ta tregojnë që janë më pak normal se Basha. Ja ku është 29%. Po pra, dhe kjo është e vërtetë. Ne para një javë kemi parë fotografi të Lindita Nikollës në Lezhë me 40 veta në sallë. Dhe këtë punë e bëjnë socialistët për ditë, e bën LSI-a për ditë. Ktu e bën gjithë partitë.
Tu, se di e bërë apo jo një sasurje, po do të pjesë. Ate, do... Më kurse e dhe. Ka i problem. Këtu diferencën e bën aftësia propaganduese e Ramës, ta. Që është më i talentuar se Basha, dhe ta themi trosh trashësia e Bashës në mënyrën se si ekspozohet në publik. Po në raport me Thelbin, se Thelbi është rëndësishëm. Thelbi, unë jam të këta, 20% që vetë, po të më pyesni, sot, unë mendoj që të gjitha partit i thujen regullat. Problemi është që politika është perceptim, në njëtë nuk ka shumë dhe me faktet. Dhe Zoti Basha, kujdeset gjatë gjithë kohës, që të perceptohet keq në publik, edhe para partijës ti, dhe këtu nuk ka se ndimon dot, asit dëmton dot, asit i Rama, asit ne që jemi të studio, sepse është i vetë njeri që investon aj shumë për të prishur imazhin e ti, sa që e ka talentin pothuajse të vetëm të pa diskutueshëm. Okej, okay. Zotin Nesturi, shumë shkurt lutem sepse do kalojmë në ato që janë. Unë jam pikërisht ke ajo, do të thënë që në një farë mënyrë, do vetë kthesat në qëndrimin që ka bërë opozita. Do të thënë herë për hapi, herë për mbylli, herë për këtë, nuk ka pasur një kontinuitet në qëndrimet e saj. Dhe në rastin konkret çështja e shpallur botërisht, do të thënë që ne po thim rregullat, duket nga ana e opozitës në rastin e Bashës. Duke që është edhe pjesë e strategjisë të tyre elektorale. Pra, duke që një parti që vjen nga një lloj historiku, ku duhet të japim pa tjetër idene forcës, idene e grumbullit, idene e qëndrestarisë, etjerë, pra një lloj marshimi që bën her pasere, ky është imazhi që do të perceptoj për të dhënë ide tjetër. Do më dhe dhe kjo është imazhi që në kupton ai elektorat, do më dhe që ka këtë gjë. Dhe mbi këtë bazë është gatshëm thyë çdo lloj rregulli, çdo lloj gjëje. Esturi, edhe ju do ishit tek 29% si kulluri apo tek 54%? Shiko, realisht nuk mund t'i fusim që të gjithë, padyshim që ka shkelje në fushat. Po. Por jo të gjithë i bëjnë. Ka rasti që shkelet, ka rasti që ruajnë, ka. Domethënë është diçka që ndonjëherë mund dalë jashtë kontrollit, por kur ti e ke planifikuar ta bësh të shkelësh rregullin, atëherë dhe e demonstron këtë gjë është tjetër gjë. Okej. Okay. Është tjetër gjë, është ima shumë i keq. Zoti Shabani? Shiko, është komplekse prapë. Pra, Basha si duhet që të krijojë idenë e entuziazmit etj. Dhe sigurisht që kjo është funksion të kësaj. Po unë nuk jam dakord që këtu kemi një ndarje që këta të ashprit që janë me armë, etj. Janë KPD-ja dhe këta intelektualit janë KPS-ja. Militantët... Se thash intelektualit që të PS-ja. Mirë, po më të butët. Se thash që Partia Demokratike realisht, unë e njohë se jam antarja saj partijës sot e kësaj dite, e di që vjen, jo, më falë, të lutëm një sekund, e di që vjen nga dashuria e madhe për të prishur shtyllat elektrike, për të djegur qytetin, militantët nuk është se ndryshojnë shumë. E ka këtë dëshirë, nuk është se këta tjerë janë intelektual. Nuk kam me rak me mbrojt Bashën, thjesht po them që unë nuk mendoj këtu që na duhet të themi që këtu është shoqëria e ndarë në dy pjesë. Këtu problemet janë me leadershipin. Pra, leadershipi Bashat, për shumë, intereson që të kreje esencën e entuziasme dhe po e përdorë. Nga një këtu përgjësime të madhe shofte këtë Edi Rama, e cili... Pse? Sepse qytetari, sot nuk e kupton pse nuk duhet mblidhet jashtë, ndërkohë që mund të futet brënda në një lokal 200 njerëz. Pse, mirë na ka thonë që del aty dhe thot që duhen bërë masat, shkon dhe bën takim me 30 veta, 50 veta në një sallë të mbyllur. Pse mbyllën universitetet edhe delin mbrëmje magji me 300 njerëz në një kinema. Pra, në këtë moment qytetari s'kupton se pse. Dhe këtu Rama e ka humb legitimitetin për të thënë njerëzve vini maskat, bëni këtë. Se s'ka më sens logjik. Tonë çka kuptimi ka? Bëhet gjithë kjo fushat, unë kam parë Ramën në klub me 200 njerëz, apo mbas orës 8 unë duhet mbyllem shtëpi sepse më heqin patentën. Nuk ka sens. Pra, duke mos pas sens, qytetari nuk e kupton se pse do t'i bëj këto masa. Dhe sigurisht, nëse qëllon që është debilitant i një partie dhe lideri i thotë, hajde se nesër do dalim, do fitojmë, do rrëzojmë, bë është më vulnerabël ndaj kësaj. Pra, 29 është më korrekte. Pra, këtu Thelbi është, do të thënë, këtu unë e shoh problemin kryesisht me Edi Ramën, cilin e kemi zgjedhur kryeministër, e paguajmë me taksa, që ta kishte fituar këtë betejë, e ka humbur atë betejë. Okej.